Mos me mashtrua, mos me rrejnë. Këta që i vjedhin kanë maru ndërtesa të mëdha, unë nëpër botë ena, as i ndërtesa s'ku pas në Gjermani as kërka, bas ka i morën gjatë pare. Unë ku fitu boll Gjermania, ma su ku këta që i kanë maru, subhanallah. Ku i kanë marrë ato paret? Ato e tua, ato të mijat. Po. Ti vetë mos i ke punu. E pse unë su bona miliarder? Po unë pesë kona të namazit i falit, para një jave më kthy pi Mekës. Lartësinë e Allahit kur t'i bish sexhde bre motër bre. Do me thonë je i drejt edhe i sinqert. Ja, i drejt vetëm Allahi është. A do të me qenë edhe njerëzit? Ha? Edhe njerëzit, a do të me qenë të drejt? Duhet njerëzit me konë. Mos me mashtru. Mos me mashtru, mos me rrejt. Po. A të ka ndodhë dikush me të zhgënjy n'jetë, me të rrejt? U, po këtë gëznjen, këtë rrejn. A çka të rrejtën? Që të pushtet dhe bat? Rrena ma e madhe që t'u ka bo. Hajde, masi nise me rrenë. Rrena ma e madhe, këta që i vjedhin kanë maru ndërtesa të mëdha, unë nëpër botë ena, as i ndërtesa s'ku pas në Gjermani as kërka, bas ka i morën gjatë pare. Unë ku fitu boll Gjermania, ma su ku këta që i kanë maru, subhanallah. E, çka po thu, ku i kanë marrë këta? Ku i kanë marrë ato paret? Ato e tua, ato të mijat. A po? Po. Ti vetë mos i ke punu. E pse unë su bona miliarder? Po ti ja ke punu, pse s'e ke po, ble edhe ti me bo ni ndërtesë? Jo, që ndërtesa unë s'muj me ndreq, se me miliona kanë kushtu, unë jam konë Prishtina, si ndërtesa nuk ka as Gjermani, nëpër këtë botën e në unë, ma që ashtu s'ka. Po këtu po ankohen që s'po ka punë, s'po ka pare. Ja, kur ka sa dush këtu? Po. 50 euro dita. Ja. Edhe jenë shpitane, mos rrej kërkonin, rri paq, po. ja. E pse po ankohen? Pse po ankohen? S'po ka paga të mira, Syni unë të është, syni nuk e nin njeri vetëm dhevi. Dhevi e nin, që të sen syni një njeri nuk e nin. Qështë? A po ka edhe interes shumë sot? Po, interesi pe prish njerin. Interesi, kojtja. Sa është dora për dorë, vlla për vlla? A, duhet me konë korrekt. Duhet korrekt me konë. Kërkujna të keq mos mi bo, kërkujna keq mos mi menua, puno drejtësia. E a t'kanë bo ty keq? Ha? A t'kanë bo ty keq najherë? Jo, Kërkujna s'i kum bo keq, keq s'um kanë bo. Jo. A ke pas rast ku i ke ndihmu dikujt, po s'tu ka kthy njëjtë? Po ato e kthen Allahu xheleshanehu. I bojsh mirë, mos prit pi atina, po pi Allahit kthehen të mirat. Ja. Me sa kuptova qenke edhe fetar. Po unë pesë kona të namazit i fali, para një jave më kthy pi Mekës. Qështu. Që sa kohë falesh? Ja, ja kum nis që 20 e kusur vjet fala. Që 30 vjet fala, pesë konat e namazit duhet borxh e kemi. Na përshkruj pak ndjesinë, arsyet, pse? Çka? Ndjesinë kur falesh. Po e knish, e knish, e nish kënaqësinë e Allahit kur t'i bish sexhde bre motër bre. Kënaqësinë, e kënaqesh. Qështu. E për ata që nuk falen. Allah i drejtoftë rrugë të hajrit inshallah. Tar. Me mësit. Mirë, mirë shumë. Edhe jemi shumë të lumtur, edhe kur s'kemi këqyrë që nuk ka, s'e du mo. E atëherë kon ma mirë. Sot që tu po shkon, po martohet njerëzit po prishet. Femnat kemi ma shumë faj, se po lypum shumë. 41 vjet do t'i bëj na martesë, na jemi shembull në fshatin Studençan. S'kemi pas hiq bre kërgjo hiq. Edhe jemi kon të lumtur. Rrebet qysh i ka burri, mu pajtu me gjithçka shka i ka ai. Unë e mana me paret burrit. E që sa kohë jeni të martuar? Jemi që 41 vjet i bëjnë në shkurt. Qysh ka qenë, qysh u martu tregom, me mëse ta vetë? Në ma mirë po në hera. Me misit. Me misit, hajde për po tregom të. A keni bo farë darsme të madha, jo? Darsme mesatare. Të mesme e kanë bo, mesatare. Qysh me mësit? Mirë, mirë shumë. Edhe, edhe jemi shumë të lumtur. Edhe kur s'kemi këqyrë që nuk ka e ta du personin, e s'e du mo. Po na gjithmonë jemi dasht, edhe prapë vazhdojna qështu. Dhe me thonë nuk e keni këqyrë interesin ato hiq. Absolutisht. E a ma mirë që e koha me mësit, ata është vetë që po njoftohen? Ja, tash që, pe, që po njoftohen vetë. Po veç po ndohen shumë. Po ndohen, po do drejta... Po ta prishi që tu i grusë teme, e atëherë kon ma mirë. S'po m'ja prish. A sot që tu po shkon, po martohet njerëzit po prishet. Ka pas atë s'kom shku me e bo, jo, tha u prish. Sot për një fjalë goje po prishen, pse? Atëherë s'kan guxu, a nashta liria tepër te gratë. Ja, tash atëherë s'kan guxu, ka pas njeri pak. Liria tepër te gratë është. Liria tepër tash. Po. Gabim që liria tepër te gratë. Shumë gabim. E pe teprojnë diçka si duhet me pas edhe na vetë duhet me ditë ku është kufini për me fitu diçka. Po mendon që ma shumë po kanë faj gratë se sa burrat, a? Femnat kemi, ma shumë faj. Se po lypëm shumë. E qysh do të sipas ti? Kur pe fitojna atë lirinë e tepër, pe keqpërdorum. E pse po lypim të gratë shumë kështu? E vallaj nuk e di. Po dojnë drejtat e barabarta, a munden me i pas? Po Me burrë. Munden mi pas, po tash s'un pi bojnë. Do me thonë, koha tash është ma e keqe, se Koha liria. është ma e keqe se si u konë. Ty nuk ka interesu as a koki as ka, a? Absolutisht. Na 41 vjetë do t'i bëjna martesë. Na jemi shembull në fshatin Studenqan. Po. Edhe s'kemi pas hiq bre kërgjo hiq. Edhe jemi konë të lumtur. Po jeni konë zerë, po i keni arrit vetë. Kemi arrit vetë. Kishim pare u përlashmi. Kur s'kishim pare... Tash ke ma shumë të ma pare. Po. Po tash është E cili e konë ma xheloz? Tash të besoj që jeni, veç, a jeni alo? Unë jam xheloz, po, po kalon. Se si ma xheloz? S'pas ke faj? Jo, a jeni xheloz? Faleminderit, jo. Ja, s'jam hiq. Çka mendon xhelozia, e prish marrëdhënien, a e prish çiftin? E prish çiftin, po duhet pak, nëse është xheloz, duhet me ja dit njeri pak a din ato rrebet që i ka burri, mu pajtu me gjithçka shka i ka ai. Për mendimin tem. A je pajtimit për gratë të shembull që nuk punojnë, po mahen... Jo, kam mendu të jam unë, kjo ushtare. Jo, kjo mi ka bo letrat, kjo më ka marrë mua. Ti ja pas ke bo letrat. Po. Ha, tash qysh po bjen kjo? Nëse kështu kjerën çfarë është ose një telefon ose një teshë ose një diçka që kam. Nëse s'jam njeri, s'u bën as fare as këtë s'm bën njeri. Pse xheloze kaq shumë? Jo, vëlla nuk jam xheloze, nuk e di. Telefoni ose dush me shy mon ose dush na me lënë shtëpi. Ti mes, a prish punë mes? Një mes, 18 vjetë. Që 18 vite e bashkë? Po. Tregoni qysh jeni bo bashkë, a me mësit a? Me mësit. Na përshkruj pak. E ne me të mësitin sa ta shoh. Se e ne mësitën? Kështu. Po që farë zoje paske në krah? Zoj, që zoj. Ne po po me goja mirë, po. Dhe që tash mirë, të ma vosh ka bonë, s'ke ku s'mund me ditë. Se po thu? Po jetës nuk i di, deri nesër shumë më mendo, a desmi, a jetës. Jetës nuk i di. Po, po, dhe. A po më tregon na bëtë farë darsme të madhe? Kemi bënë darsme të madhe, ma... Takimin e juj të parë. Takimin e parë të... A i ke marrë nusës? Nusës po, a mu jo fort. Se ti? Unë ma jam konë masishne. Takimi i parë konë 501, ma më me mësit i mi zatet, dish. Kjo me djalë tagjës, unë me motra me konë sebep, dish. Jo, kam mendu të jam unë, kjo ushtare. Qysh ka qenë përpara? Nashta përpara s'kanë guxu, jenë tutë se... S'kanë guxu, s'kanë pas liri, tash kanë ma liri. E tash a bjen ma mirë a ma keq? Ma mirë të është përpara, ma mirë se përpara. Liri kanë ma shumë, ama për desene është ma asishne. Po që të të po vjen deri shumë probleme, shumë dame, shumë sene. Liri e tepër, po unë liri e tepër të është të teprume, të sen. A është vjehrra që e po du me ditë? Jo, kunata. A, kunata, ka se menova që vjehrra tash të nguci pak edhe ata. Sepse... A më tregon momentin ma të bukur të jetës tonë? S'kom pas, po, që kam marrë, vale, qështu. Ma shkurt, si kom shku jashtë, në që ja kom bo mundësit këtyne të familjes tu, si kemi pas ku, kushtet, kondicione, që ja kom bo tash do kushtet.